Do të shkojmë tani në Maqedoninë e Veriut, aty ku do të flasim me kreun e IShP-s me zotin Shaban Mehmeti. Maqedonia e Veriut ka pasur një situatë pak të çuditshme. Pati një ulje të numrit të rasteve me COVID-19 dhe u duk sikur situata ishte nën kontroll dhe e stabilizuar, dhe pastaj pati përsëri një rritje të rasteve dhe ajo ç'është më e keqja, një rritje të numrit të viktimave. Tani ne në Maqedoni në Veriut kemi një situatë interesante në fakt, pasi nga të gjithë masat e marra për lehtësim të kufizimeve nga java e kaluar, këtë javët fundit kemi një rritje të numrit të rasteve me COVID-19. Këto rastet me COVID-19 pozitive që janë si rezultat të rasteve që rrjedhin nga ora policore që kishim gjatë periudhës 70 ditore me kohë të ndryshme për vikende dhe gjatë ditëve të punës. Sot kemi afër 89 raste pozitive, të shpërndara kryesisht në komunat të Shkupit. Shtypi është qyteti i dytë në nivel shteti, pastaj kemi Tetovën, Prilepin si raste më të shprehura me COVID-19 pozitive. Po çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi në Maqedoninë e Veriut? Pse sigurisht si rezultati i lehtësimit të masave? Akoma nuk kemi arritur tek lehtësimi i masave, pasi si që përmenda, këto janë raste të cilët rrjedhin që nga ora policore. Aha. Kjo nënkupton që qytetarët nuk kanë respektuar rekomandimet dhe masat e marra nga institucionet shëndetësore, duke filluar Institutit Shëndetit Publik, Komisioni Smundve Ngjitjeve në kuadrë të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Qeveria. Do më thënë, këto janë raste që dalin akoma nga ora policore. Në vazhdimësi, do të shofim për rastet që do jenë me COVID-19 pozitiv nga lehtësimi i masave nga java e kaluar. Po, Zoti Mehmeti, Maqedonia e Veriut nuk i ka hapur kufi dhe nuk kemi në një vendim që të ndodhë kjo gjë shumë shpejt, si që po ndodhë me vendet e tjera të rajonit. A është për shkak të kësaj situate me COVID-in atje? Tani ne kemi një tendencë që të gjithë vendeve në region që të hapin kufit. Po. Shteti Shqiptar ka deklaruar se nga qershori do të ketë hapje kufive, gjithashtu Serbia ka hapur kufit, Greqia, bën përpjekje, Bulgaria. Tani, kjo është një marveshje midis ministrive të punve të jashtme dhe në shteteve përkatëse. Tani, se si do të merren vesh në çfarë kohe me marveshje me shtetet përkatëse, do të kemi edhe hapje të kufive. Po tani kemi në një situatë pak më ndryshe, pasi numri i rasteve me COVID-19 rritet. Po, pikërisht, kjo duke qenë se problemi, po. Tendenca e Republikës së Maqedonisë së Veriut ishte që kufin deri në 15 qershor të hapen me vendet në region. Po, të hapen pa kushte? Pra, tani kemi situatë të re të krijuar, se cila do të jetë marrëveshjet me shtetet përkatëse mbetet që të shihet. Jo, e kam fjalën për brenda Maqedonisë. Nëse unë dua të vi në Maqedoninë e Veriut, a duhet të kemë vetë një test që kam dalë negativ me COVID-19, a duhet të kemë një dokument tjetër nga institucionet përkatëse këtu? Pra, po them unë si shtetari. Tani për tani, të gjithë shtetasit e huaj, apo të vendit që vinë në Maqedoni, duhet kënë test të konfirmuar, jo më i vjetër se 72 orë, të testit PCR për detektim të COVID-19. Jashtë atë testit duhet të jetë në izolim shtetror, në karantin shtetror. Dhe më thënë, kjo është norma deri tani flasim. Flasim për situatë mos hapje të kufive. Pas 15 qershorit nuk e di mende nëse do tjetë me kushtet dhe me çfarë kushtesh, apo jo? Tani, si përmenda ma herët, ne kemi një situatë të re në Maqedoni në ndryshim për shteteve tjera në region. Kjo do tjetë në bastë të marveshjes që do të ketë Ministri e Punve të Jashme apo Qeveria me shtetet përkatëse. Nuk mund të themi të paraqyrkojmë asë një gjë për momentin, por një gjë është e përbashkët e gjithë vendeve region dhe më gjërë që kufit duhet të hapen. Pasi janë edhe jashta aspekteve të operatorve ekonomik, diplomatëve, shtetasve që janë jashtë vëndit, që duhet të kthehen për XX arsye, kemi edhe qytetar të vëndit
të cilet janë me lidhje familjare në Shqipëri, në Kosovë, në Serbi dhe në Bulgari dhe në vende tjera. E kuptoj, e kuptoj. Zoti Mehmeti, le të shpresojmë që situata do të përmirësohet edhe në Maqedoninë e Veriut, ashtu siç po ndodh në vendet e tjera të rajonit. Ju falenderoj shumë që ishit me ne sonte. Ju lutem, faleminderit.